Zoti Godo, mendoni që pezullimi i veprimtarisë diplomatike të disa ambasadave në Tiranë po tregon se Shqipërisë po i kanonse terrorizmi tashmë? Jo, më duket se bëhet më tepër zhurmë në ashtu e tre kësaj. Une gjykoj si një gjithë natyrshme atë që ka bërë ambasada amerikane. Le fola dhe në telefon para dy ditësh me ambasadoren, dhe ajo dha të njëjtin shpjegim që dha edhe Departamenti i Shtetit, që këtu nuk është një problem i marrëdhënieve me Shqipërinë si kundër do ta interpretojë në një forcë politike. Janë thjesht masa të një natyre të sigurimit. Dhe kjo është e drejtë e tyre, sepse atentatet që u bën në dy shtetet Afrikës janë me të vërtet kërcënojnëse. E si duket ka patur edhe të dhëna që një pikë goditje këtë ka thënë hapras Departamenti i Shtetit mund të jetë ambasada amerikane në Tiranë, personeli amerikan këtu. Kështu që është mëse natyrshme që ata të marrin masa mbrojtëse. Ajo që kanë deklaruar se po bëjnë, është që përkohësisht kanë ndërprerë marrëdhëniet me publikun. Do të thënë dhënie vizash e tjera, punë që i qojnë qytetarët në ambasadën amerikanë. Kurse ajo do të funksionojë rregullisht si ambasadë në marrëdhëniet me shtetin shqiptar. A me dhemi që është kryuar një teren shumë i gjërë për islamikët të në Shqipëri? Në kam fjallën për shoqatat ndryshme të cilat nuk kanë ndonjë identitet të përcaktuar dhe veprojnë në Shqipëri. Këtu dihet që ka patur një munges kontroli jo vetëm për islamikët, po për këdo që ka dashur të rrijë të dalë në Shqipëri. Ne nuk kemi një polici eficiente që të mbajnë në mbikëqyrje hyrjen e të huajve edhe veprimtarinë e tyre këtu, kjo është e ditur. As shërbimi informativ nuk ka qenë në gjendje të bëjë gjë të tillë. Gradualisht, në qoftë se këto institucione do të organizojnë, do të funksionojnë më mirë, do të vijë jo ditë, po sot për sot ky është realiteti. Që këtu mund të hyjë kushdo dhe të bëjë çdo doj. Kjo që mund të ketë fondacione të mirëfillta, pa mirë se mund të kenë vetëm destinacion fetar. Ashtu si nën petkun e tyre mund të mbulohen pastaj edhe organizata terroriste që veprojnë në tërë botën dhe që shpesh kanë shkaktuar tragjedina më të rëndat me masakra masive, terrorizëm masiv. Këto gjëra që kanë ndodhur gjetiut më në fund bëhet pyetja pse të mos ndodhin edhe në Shqipëri, ku është edhe më lehtë të hishe të dalësh pa u diktuar. Kështu që rreziku mund të jetë real, por unë nuk jam për atë që të bien kampanat e alarmit se tani këtu zotron terrorizmi edhe çdo i huaj duhet të futet diku të ruaj kokën e tij. Sot ka qarkulluar lajmi se edhe ambasada greke ka marrë disa masa për të pezulluar dhënien e vizave, nuk e di sa është e sigurt një gjë e tillë lidhur me këtë. Njëherë, e kërcënimi islamik ka shkuar në drejtim të Amerikanëve, të ambasadës Amerikanëve, dhe nuk më duket se ka arsye që edhe të tjera të marrin të njëjta masa sigurimi. Se cili mund të mbrohet kur krijohet një situatë e tillë e dyshimit të paqëndrueshme, por jo të teprohet dhe për më tepër të pezullohen veprimtarit diplomatike e quaj krejt të parësyshme. Zoti Godo, a mendoni që ka ardhur dita të rishikohet një vendim i marrë për hyrjen në konferencën islamike në parlamentin shqiptar? Në komision e punëve të jashtme neve jemi marrë 2 ose 3 herë me këtë çështje. E vërteta është që ne nuk kemi gjetur dokumentin që angazhon Shqipërinë në antarësim të kësaj. Nuk është gjendur as në presidencë, as në ministrinë e jashtme, as diku. Ne jemi munduar ta sqarojmë këtë. Njëherë të marrim vesh statutin e kësaj konference. Ç'është kjo? Që detyrime ka për antarësimin aty. Dhe praktikisht Shqipëria përse është angazhuar? Ne do të na vinë materiale për ta sqaruar këtë dhe vetëm atëherë do të japim një mendim për fundin tonë. Them që në këto raste njeriu duhet përpiqet të ruajë ekuilibrin. Duket sikur tani fryn një tendencë anti-islamike në tërsi. Nuk mund të thuash që marrëdhëniet me tërë popujt arab tani duhet të kalojnë një filtër tjetër. Nuk duhet ekzagjeruar. Janë disa vende ku ka zënë, ku ka baza terrorizmi dhe nga shpërndaj pastaj në vende të ndryshme të botës. Por me këtë nuk duhet dënuar gjithë bota arabe dhe të
shikohen e të stërshikohen marrëdhëniet me tatët, ishte një gjë jo normale. Ju faleminderit. Faleminderit.